që që gjithkusht që më ndjek mund ta shtrojë aktualisht, nëse kërkohet të ndërhyet, të shohet më një herë deri në fund ose të lënë qytetarët mbarojnë orarin e tyre protestës. Po, që vjet aksion i hapjes së rrugës ose mos jetë me këto. Po, patjetër, këtë pyetje kam, që pse duhet kur qytetarët ta afrohen. Rrugët janë të bllokuara me përjashtim të zogut të zi. Po, prandaj po them, ose policia të ndërhyjë për të liruar më një herë rrugën, që qytetarët shkojnë në shtëpitë e tyre dhe të mbarojnë punët e tyre, të hapet qarkullimi, sepse e thot policia është vepër penale bllokimi i qarkullimit, dhe nga ana tjetër shohim që jemi në një lëvizje tërhiqem ose kput pak me policinë për të ndërhyrë ose jo tek protestuesit. Kjo mbetet një nga pikpyetjet që kam aktualisht me protestën e sotme. Mi ndërkohë jemi me pamjet e drejtë për drejta, si e thamë, përveç zonës të bashkia krye qytetit, është përdorur ujë me presion, edhe të sheshi Wilson është përdorur jo vetëm ujë me presion, por ka patur edhe përdorim të gazit losjevës nga policisë, e cila po avancon, duhet theksuar po avancon, dhe ndosha do bëhet ndërhyrje për të pastruar dhe për të hapur këtë aks të rrugor. Me gjitha të, këtu shikojmë përsëri përfaqësues të opozitës, ka shkuar te automjeti që duhet me presion, ja, po përdore dhe gaz, mos gabojem, ose sprajt me piper, me gjitha të nga ana policisë, me gjitha të nuk e kemi të sak, e kemi Razjela. Razjela, linja me njëherë për ty, qëfar po ndodhë në këto momente, qëpse mund të flasër, sepse dhe ti ke të vështirë, apo jo? Rethohen deputetët, po. Ledion Albati, një ku e kemi. Po, do ta kemi pas pak kolegin Razjela Mështumaj. Pemë rezistencën e deputetit në Albati për të shënduar afer... Po, këthet në epiqëndër të protestës Sheshi Wilson, apo jo, Marcela? Po, duke që këtu ta nëshmë është përshëndrimi më i madh i policisë, duke që pikat për japim pak frymarrje njëra tjetërës, dhe aksionin tashmë i përqendruar është pikërisht tek Sheshi Wilson, me ujin e hedhur, me gazin në qiellës, pra janë dy nga mjetet. Atëre, Autoboti lëshoi sërish gaz lëcjellës. Ujë me presion, po. Por po shohim një insistim policisë për të tërhequr zotin Albati, i cili është kapur pas hekurave të autobotit, pjesës së blinduar të parë të autobotit, për të mos u shkullur prej andej. Por shohim këtë rezistencë të tij. Ka gaz, mes apo kuptoj, ka spray me piper që është përdorur, sepse shikoj deputet opozitës që po kanë vërkime me syt të syt, pra ndoshta është përdorur edhe spray me piper. Pikërisht një detaj që disa momente që duke i tillë, kujtojmë që mund të kemi dhe ne ndonjë gjë të pasak, pasi jemi pamje të drejtë për drejta gjithmonë, ndoshta diçka shpëton me gjithatë. Po, Razjela, linja për ty. Çfarë po ndodh në këto momente? Është përdorur spray me piper, mos gabojmë. Spray me piper besoj është përdorur, unë nuk kam arritur ta identifikoj, por të paktën nga ajo se çfarë kanë thënë disa prej deputetëve dhe protestuesve. Gazmend Barti është aktualisht duke folur, unë nuk e di nëse arrini ta dëgjon. Në pjesën pak më poshtë. Barti, si do të vazhdoj aksioni juaj? Pjesa më e madhe protestuesve duket sikur janë shpërndarë tek pa tjetër, sepse policia, si që ju e shikoni, është duke përdorur lumë për te, asaj që lejon ligji, pa patur asnjë arsye, asnjë motiv, asnjë shkak, sepse protesta është e ligjshme, dhe pa diskutim që ne jemi në të drejtën tonë për të protestuar. Imaginoni, unë jam duke dhënë intervistë dhe zotria urdron policët të më rrethojnë.